pluralizmin politik si themel të lirisë dhe të rendit demokratik. Po, është e vërtet që sot po ikin shqiptarët, po ikin opozitarët nga vendi. Por nesër do të vi edhe radha socialistëve, po vazhduan kështu. Ata duhet ta kuptojnë këtë. Në vend që të zbrazet, një vend që zbrazet, nuk është një vend ku rroga, ku pushteti, benefitet apo sehiri mjafton. Të dashur demokrat, të dashur shqiptar, Sali Berisha nuk është vetëm lider demokrat, ai është dhe udhëheqësi shqiptar. Arrestimi i tij është një vepër antishqiptare, sepse shkel mbi kushtetutën e Shqipërisë, mbi traditat shqiptare, sepse shqiptari nuk e ka zakon kur pritën e pabes dhe të padrejt. Ndaj Sali Berishës, dhe me kushtetut, por dhe me konventën europiane të drejtave të njeriut, ka sot një padrejsi dhe një pabesi të bërë nga Edi Rama dhe nga mercenarët e ti, Dumani, Kraja, Milonaj, Gjoka. A i lexoni lajmet për Edi Ramën, i cili harxhon mijëra dollar në një natë për të fjetur në hotelin e Trumpit, të ati që dhe e dje e quante turpi njërzimit. A e dini se pas që flinte në hotelin e Trumpit, shkonte dhe darkonte dhe drekonte me 10 mijëra dollar darkën dhe drekën, me kë, me Konigalin, të cilit i paguante 100 mijëra dollar për të lobuar kundër Partisë Demokratike për të shpallur Sali Berishën non grata. Po për gjitha këto, Edi Rama nuk hetohet, sepse ka mburoj, dhe mburoja janë mercenarët e skapit, janë dumanët e të kompani që rëmbejnë gazetar për të fshirë emrin e Ramës nga dosjet e krimit. Ne, demokratët, e kuptuam kush ishte skap që ditën e parë. Ditën kur dosja 184 dhe dosja 339, dosje të masakrës zgjedhore në Durrës dhe në Dibër, u përcoll prokurorive të rrethëve për të azgjësuar dhe për të mbyllur. Me këtë veprim, skapi i dha viston krimit zgjedhor të Edi Ramës dhe të pushtetit. Me këtë veprim, skapi u pozicionua qartazi politikisht duke u bërë hanxhar politik në duart e Edi Ramës kundër zgjedhjeve të lira dhe kundër opozitës. Sot, me veprimet ndaj Sali Berishës dhe liderve të tjerë të opozitës, skapi po vazhdon misionin politik si një organizat e strukturuar kriminale për të shuar opozitën. Kjo, motra dhe vlezër, vetëm drejtësi nuk është. Kjo nuk është as drejtësi e re, as e vjetër. Kjo është thjesht poshtërsi. Por ne nuk do ta lejojmë poshtërsinë që të përmbys Shqipërinë. Ne në dorë do t'i marrim fatet e vendit, siç bëm para 33 viteve, siç bëm në 2005. Është detyra dhe fati jon. Është detyra e shqiptarëve që të ngrihen për një Shqipëri normale, ku të bardhës i thuhet e bardhë dhe ku të zezës i thuhet e zezë. Ku adheu është për të jetuar dhe nuk është për të shitur as edhe për të ikur. Faleminderit. Tani na lejoni diskutojmë çështjet tona të brendshme.